Në një reagim në rrjetet sociale, Ministri Dritsis e Tilda Gjonaj shkruan se Nezar Seiti, u ekstradua në Itali në zbatim të vendimeve të gjykatave shqiptare dhe kërkesës për ekstradim nga Ministria Dritsis Italiane. Gjithshka konform ligjeve dhe akteve në tërkomtare. Ministra Gjonaj thot se opozita vion të konsumoj për ditë energji për një alarm fals, duke tretuar rastin si kur i pandehuri u aratis, apo u laj lirë dhe jo që ju dërzua pikërishë Dritsis Italiane. Si pas Ministre së dritsis, organet e akuzës shqiptare nuk i pengon asgjë, gjë, për kundra zi kanë të gjitha mjetet ligjore të parashikuara për të bashkëpunuar me ato italiane, për të marrë dhe për të përfituar gjithë informacion që do të nevojitet për efekt hetimi. Gjdo veprim ndryshe nga ekstradimi do të përkthej dhe nga shteti italian si munges vullneti për të bashkëpunuar në luftën kunder krimit organizuar. Jam e bindur se nëse nuk do të ishte ekstraduar, kjo opozit ka shhaptas e trembur prej reformës në drejtësi që të thoshte nuk ja dërzuan antimafjas italiane, po e mbajnë këtu për të mbrojtur me duar të kapurat të dritsis. Ministri e drejtsis e Tilda Gjona jenë bëllë reagimin e saj me fjalët Lishmëria është busula e vetme që orienton vendimarjen tonë.